Qindra familje në Rusi po përballen me pasiguri për të ardhmen e tyre, ndërsa shumë projekte banimi mbeten të papërfunduara për shkak të krizës që ka përfshirë sektorin e ndërtimit. Në kompleksin rezidencial Ostafjevo, në periferi të Moskos, blerësit e apartamenteve kanë ngritur padinë ndaj kompanisë ndërtuese, duke pretenduar se afatet e dorëzimit janë shtyrë vazhdimisht që nga marsi i vitit 2025. Mes tyre është edhe Elena Skripinčenko, e cila thot se blerësit nuk kanë marrë shpjegimet e qarta për arsyet e vonesave. Sipas saj, disa banorëve kanë hyrë në kantier për të biseduar me punëtorë, të cilët pretendojnë se nuk po paguhen rregullisht. Kompania ndërtuese Samolet, një nga më të mëdhat në Rusi, ka deklaruar se është e vetëdijshme për shqetësimet e klientëve dhe se po bën përpjekje për të përshpejtuar përfundimin e apartamenteve. Megjithatë, ajo nuk ka dhënë detaje konkrete mbi shkaqjet e vonesave. Problemet në sektorin e ndërtimit vijnë pas një periudhe lulëzimi në vitin 2023, kur kredit hipotekore të subvencionuara nga shteti nxitën një rekord ndërtimesh banesash në vend. Por më pas, reduktimi i subvencioneve dhe rritja e normave të interesit kanë gonditur rënd industrinë. Të dhënat zyrtare tregojnë se sipërfaqja e banesave të përfunduara ra me 28% në tremujorin e parë të vitit, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Banka më e madhe e vendit, Sberbank, ka paralajmëruar se sektori i ndërtimit ka hyrë në stagnacon. Analistët lidhin ngadalësimin ekonomik me kostot e larta të financimit në ndikimin e vazhdueshëm të luftës në Ukrainë mbi ekonominë ruse. Kjo ka krijuar vështirësi të mëdha për kompanitë ndërtuese, por edhe për mijëra qytetarë që kanë investuar kursimet e tyre në banesa që ende nuk janë gati për të banuar. Ndërsa blerësit kërkojnë përgjigje dhe zgjidhje, kriza në sektorin e ndërtimit po shfaqet si një tjetër sfidë e rëndësishme për ekonominë ruse në vitin 2026.